I ftohti ka shkaktuar viktimën e parë në Shqipëri. Është shënuar tashmë viktima e parë nga i ftohti në Shqipëri. Një person i pajetur është gjetur në fshatin në Ravonik të Korçës. Mësohet se 53 vjeçari me inicialet JP ka qenë duke udhëtuar me biçikletë kur ka humbur ndjenjat dhe më pas ka ndruar jetë. Sipas mjekëve, ai ka humbur jetën nga i ftohti.